Natë pare lidh vetë me Zotin Berisha, që në bas gjerët të 2013-ës, doli dhe tha unë njap dorekjen e pare vokushme. Pse? Nuk ishte ambicje për pushtet? Nuk donë të bënde prap kryeministër? Jo! Si politikan inteligent, lexoj shumë mirë të shkurën e ti, pa hipotekën me gjërat pozitive dhe negative, dhe kuptoj që nuk ja dilte dot. Nga 2013-a deri më sot, nuk shquhet për na hipotekë pozitive. Sepse qofse flasim sot për Lulzim Bashën, ai e mori dhe e solli. Dhe për mua është djali jo ligjori Sali Berishës. Dhe për këtë, vetëm për këtë ka një përgjegjësi shumë të madhe. Shtohet në Ngradën. Çfarë opozite do jetë kjo? Djali jo ligjor po e risolli politikan inteligjent. Lutem ta marrim mendimin. Edhe po fitoi në 2025-ën, a ka më kohë Shqipëria që përveç marrëveshjes stabilizim asociimit e nënshkrimit hapjes negociatave dhe nënshkrimit të avancimit me kapitullin negociatave, të hapim edhe një proces negociatash për të legjitimuar Sali Berishën? Nuk shkon kjo punë.